Ven. Secili që don me pas, me dash këtë ven më mirë, që bëhet më mirë, ja merr të drejtën. Kjo qeveri që s'ka arrit pak të një kompleks sportiv me bo për fmit e kryeqytetit, që une të marrë me veturë të ame edhe të çoj n'kompleksin Vërnisë, kështu në çfarë kushte ballafaqohen të ritë edhe të rejat në secilin aktivitet. Kjo qeveri që i ka shti durt politikisht edhe të valltarët e shotës, pra dhe aty i ka pengu. Kjo qeveri që secilin që nuk është me të në bindje e quan armik. Po ku po jetojmë na, Krenar? Okej, Krenar, jepe përgjigje, jepe vetëm pak, se mos t'i zgjasim, vetëm pak. Jo, Dardan. Po të lutna. Dardan, të lutem, mos t'i zgjasim tani, se Po jo, 15 minuta, urdhro zotëria. Urdhro zotëri, jepe përgjigje. Ka shumë pika, Dardanit, të cilat duhet Se i adresove 100 pika. Urdhro jo, po 100 pika se u desh po më 200 tjera i keti. I si sa gati Serbisë tani partner.